Është qartë për gjithë shqiptarët që kryeministri Redi Rama ka pasur tension të shtuar me kryeministrin Kurti për shumë çështje, dhe për Ballkanin e hapur që e diskutuam, por edhe për situata të tjera, dhe për mënyrën se si është qasur dhe me situatën e fundit në Kosovë, pra për rastin e vrasjes së policit në veri të Kosovës. Problematikat, mendoj, janë të mëdha në momentin që dy shtete shqiptare, të lidhura në mënyrë pazgjidhshme, mendoj, për shumë arsye, të veprojnë si dy kryeministra që duket nga gjuha e trupit tyre, edhe sikur të ishin të flisnin, të qeshtin, të komunikonin, duket që janë të ftohtë. Pra do kishte një falsitet edhe nëse do të përqafoheshin. Pikërisht, sepse tregon mënyra se si janë takuar, se si u flet trupi tyre për treguar që kanë tension, ka problematik me njëri tjetrin. Dhe mendoj që kjo është një gjë që nuk i duhet Shqipërisë në këtë moment, nuk i duhet Shqipërisë në asnjë rast. Shqipëria dhe Kosova, besoj se në gjithë atë synimin e tyre, si që thashe, kanë bashkimin e Europian fokus, por në politikën e jashme, Shqipëria qëndrën, orbitimin e ka të lidhur me çështjen e Kosovës.